Në komunë të Preshevës, tashmë disa muaj është hapur edhe zyra e noterit, ku këto qytetarët e komunës tonë mund të kryejnë procedurat të ndryshme. Si që dim pra, pun këto që para se të hape i zyra e noteris, janë kryer në objektin e komunës. Mirë po, ishte e paqetërsueshme ardhja e noterit, ku sot edhe në qytet, qytetarët mund të drejtohen kësaj zyre për nevojat e tyre. Ekipi i televizionit Aldi e zhvilloi një intervist për së afërmi me drejtorin e kësaj zyre, zotri Bejzad Iljazi, ku me këtë rast, zotri Iljazi na tregoi për shërbime që kryen si. Punët që kryen në këtë shërbim, cili është orari ku qytetarët mund të kryen këto shërbime, cilat janë pagesat dhe shumë të tjera. Veprimtarin e noteris hyjnë, do më thonë, në kompetence, jona është verifikimi së pari i të gjitha dokumentacioneve, të gjitha akteve private, do më thonë, thjeshta, të cilat sajohen nga personat fizik, dhe ato akte, derisa nuk verifikontene, e kanë, do më thonë, në cilësin e aktit privat, do më thonë, të pavlefshme, dhe në momentin që vintene, ne i shërmizojmë ato, ose i verifikojmë, ato fitojnë fuqinë juridike, do më thonë, bëhen akte publike, dhe si të tila janë të vlefshme dhe të përdoshme në gjitha shtetet e Evropës dhe globit botëror. Në kuadër të vëmëresit tonë, do më thonë, kemi në sërmizimin e gjitha kontratëve, do më thonë, që krijojnë për partnershmëri, kemi trashëgimin, do më thonë, që është gjithashtë në kuadër të vëmëritarisë tonë, dhe njerët i bëjmë e dijet gjithë qytetarët se vjatë të misë ardhur dhe se përket pyqës në vazhdim orarit, ne jemi në disponim qytetarëve prej orës 9, gjithë ditë pune, deri në ora 17. Verifikimi, pagesat janë njësoj, janë matë lira se në komunë. Për shumë për një akt, për një kopje të verifikimit dhe një akti, pagesat e në është 360 dinar. Ta shumë varsisht sa kopje i kërkonaj, më thonë herë 360, atër i rritë, të më thonë në lira, por në përveç qytetarëve që mos të bëjnë pa nevoj kopje të shumëta, pa që sa i duhen, sa është të domosdoshme, në të orientohë dhe në mënyrë që pagesat jetë sa ma ullët. Dhe me thonë të pagesa ke fjolla, kisha edhe një apel të këta të rritë që kanë kryer fakultetet, në spikimi dhe tashi diplomatat të tyre në Ministrinë Arsimi që është bërë në Beograd, deri tash ju kanë nënshtru edhe verifikimit të çdo shkreset atë në veç, ka dihune diplomët e kopjet e semestrë që ka dihune, ju ka kërkua gje, kurse tash unë komëran kontakt me ata, me në ministries, dhe ata më kanë njoftu mu se nuk është e domosdoshme verifikimi atëre diplomët atëre, kështu që ata mundën me bo verifikimin, mundën e nostifikimin, pa e nështru verifikimit të unë. Vetëm i pas originalet, edhe me një kopje të atyre originaleve, dokumentet që i posedojnë, me shku në Ministri drejt për drejt, edhe a gje bojnë, dhe me thonë, në nësifikimin, pa ju nënështru verifikimit atyre shkresëve të unë. Në pyetjen tonë, se cilat janë personat që janë të liruar nga pagesat, zotri Iljazi na tregoi se të gjitha ata që janë me ndihma sociale, janë të liruar nga pagesat, po ashtu edhe dokumentacione që përgatiten për gratë lehona, si dhe invalidët. Të gjithë personat të cilët janë shfizuar të ndihmës sociale, në më thonë dokumentacioni që kërkuat për leoni nanave tona, këto pensionistë që janë, në më thonë, si invalid, gjithë këta, në më thonë, janë të liruar nga taksa. Çdo akte që bëjmë, çdo verifikim, liruar nga taksa, po ashtu që shënë lirua dhe më parë nga organet shtetërore, për shumë, komunale. Njëjta, dhe me thonë, vazhdojnë edhe të notiri. Njësë janë të liruar nga taksa. Qytetarët lirë shë mundën me ardhë, na jemi në disponim të atëve, ata mundën me shvizu të në kohën, prej rrës 9 deri në ora 17. Kurse për ata njërë të cilët kanë nevoj, të jashtë zakonshme, edhe në ditët kur nas nuk punojmë, do të thonë ditët jotë punës, ne me kërkesën atëve, do të thonë që është arsyeshme,
në imin gjenjë dhe aty në personëve që kërim shërbimin tonë, por me një takë, dhe me thonë, të matë të rëtër, dhe me thonë, matë shtrejtë. Mirë po me gjithatë, kur është nevoja dhe mëzdëshme, qytetarët nuk kërsejnë, dhe me thonë, dhe kërkojnë vetë me gjithë kështë i kryet, unë atë jëmë disponim, disponim që gjithë qytetari që ka asilë dhe nevoja, asilë kërkese, unë i dalë në ndimë. Qytetarët e komunës tonë mund të drejtojnë të zyra e noterisë çdo ditë pune prej ora 9 deri ora 17. Mirë po, në raste të veçanta dhe me kërkesë të qytetarëve, noteri ofron shërbime edhe ditëve të pushimit, mirë po me një kosto më të lartë.